Të shohim pasi po nisim me Juve, pra pamje të përvetshme, të njerëtja, të ngjashme me thirrje nacionaliste, teksa serbët e festojnë Vidovdanin në atë pra që njihet si betejë e humbur e Kosovës. Po asgjë e re, përveç këtyre grupeve të caktuara të cilat vazhdimisht sa herë... A pati tendencë për provokime dhe kësaj radhe? Po natyrisht i pati tendencë a një grupë caktuar të frustruar, por nuk besoj që jenë gjithë të tillë, por jenë disa grupe të cilat vazhdimisht kur vinë në Kosovë, sillen me këto kërkesat e tyre dhe këto thirrjet e tyre të jashtëzakonshme, ajo që u vret, aktivistat e institutit vërtet e kanë vrejt këtë çështje, se unë vetë atje nuk kam qenë, ka pas edhe thirrje për Rusin, ka pas pastaj edhe flamuj rus, natyrisht të kombinuam me ata sërb, por këto grupe të frustruara të sërbëve të cilët vazhdimisht po sjellin këto problemesh, besoj se me kalimin e kohës duhet ta kuptojnë që e kanë gabim shumë të madh. Edhe është për çudi që vërtet vetëm Serbia e feston një ditë të humbur të luftës, ashtu siç e thot historia, por ajo që na la përshtypje është kjo ftesa e këtij patriarkut kishës ortodokse serbe, i cili na quajti edhe vëllezër, kështu me vëllezër shqiptar. Pra kishte një kontroll trap të policisë, pra për të zhveshur themi të gjitha veshjet që ishin me mbishkrime po, nacionaliste. Disa janë edhe të ndalur, një 12 prej tyre, natyrisht që nuk ka lejuar dhe operacioni i policisë ka qenë shumë në rregull për këtë festën e shën vidit ose sërb t'i thujnë Vidovdanit, dhe është mirë që këta ta shofin këtë çështje që nuk mund të veprohet në forma të këtilla, të cilat më herët i kanë vepruar, ka janë sill në formë që janë sill. Por apo mret një zbeje pra e kësaj, sepse duket që për dallim prej viteve mbase më herët shumë më pak të interesuar për të marrë pjesë. Po, kjo edhe kryesisht të ri, pra po, moshë është e çuditshme pak. Këta janë të dërguar, nuk janë, këta janë njerëz kryesisht të cilët janë të domethënë të me drogë, të droguar, ka shumë prej tyre të cilët... Të dërguar dhe të droguar. Edhe të droguar. Do më honë, për arsye se zyrja e institutit për afirmimin e marrëdhënieve ndëretnike në Beograd, i shofëm emrat kur ne i kuptojmë këtu, i dërgojmë atje dhe e shofëm me qka mirën ata njerëz në Beograd, apo Gjetiu, në qytetën që është Nishi, Kraljeva e tjerë, po ka pasë edhe primalitëzi. Nuk kanë qenë vetëm sërbë të Serbisë. Por ajo që është e vërtet që e thatë ju, që numri në krahasim me vitet e kaluame ka qenë më i vogël se më herët. Por si do qoftë, besoj që mirë është ka përfundu, këto thirrje të tyre të cilët i bojnë vazhdimisht kështu si po i bojnë, me kalimin e kohës në shpresë që do të venitën totalisht, dhe do të venitët edhe ky manifestim që mbahet.